Edhe këtë viti cili po përfundon sektori për pun të brendshme në Tetov, një vëmendje të theksuar preventive parandaluese i ka kushtuar komponentës e edukimit, ndërgjecimit dhe vedisimit, kur bëhet fjalë për sigurin dhe kulturën në komunikacion. Në këtë periudh kohore në Tetov janë organizuar 5 orë mësimore në të cilat janë ftuar për të marrë pjesë dhe kanë marrë pjesë rreth 50 persona, shumica prej tyre kryesisht kanë qenë këmbësorë të cilët në të kaluar në kanë kryer kundërvajtjen nga më të ndryshmet në komunikacion. 18 nga tëftuarit nuk janë lajmruar dhe nuk kanë marë pjesë në këto orë mësimore, që janë organizuar nga sektori për pun të brendshme në Tetov, kështu që kundër tyre do të përgatit e në kërkesa për inicim të procedurave të kundërvajtjes. Pes orë mësimore këtë vit janë realizuar edhe në qytetin e Gostivarit, ndërsa në këto orë gjithse janë përfshirë 92 persona, kryesisht këmbësorë. Organizimi i orëve edukativo mësimore është një praktik e regull të sektorit për pun të brendshme në Tetov, e cila do të vazhdoj edhe në periudhën e ardhshme, jo vetëm me kundërvajtës këmpsor, por edhe me vozitësit, motociklistët dhe pronarat e makinerive bujtësore. Në fokus të këtyre orëve masimore do tjetë shfridzimi apo mos shfridzimi i rypave të sigurisë, pajisjeve të ndryshme, por edhe përdorimi i ashtlitë shëm i makineris bujtësore për bartje e personave dhe të tjera. Varsisht vlerësimeve të situatave aktuale në komunikacion ka mundësi që të organizohen orë masimore dhe për kundërvajtje të tjera, gjithësisht kundërvajtës me tjelim që të kontribuohet në ndërgjithësimin dhe kulturën e pjesmarësve në komunikacion, para se gjithasht të kombësorve, të cilët në një numër jo të vogël edhe më në të në mënyrë të padisiplinuar, sile në rrugët e tetovës dhe kostivarit.